Policia e Durrësit dhe detaje mbi ngjarjen në Shënablash duke deklaruar se dyshohet se ka qenë djali i madh që qëlloi me armë mbi babain e tij duke e lënë të vdekur. Sipas hetimeve të policisë, nuk është 19 vjeçari autori i dyshuar e vrasjes së 49 vjeçarit Pullum Meta. Versioni i saj për të marrë përsipër autorsinë është hedhur poshtë. Po ashtu është mësuar se detajet që trajtoi familjarët e përfshirë në krim ishte telefonin që kishin harruar në xhepin e viktimës. Kjo bëri që policia të zbulonte vendodhjen e trupit të pajetë të varrosur në kasollën pranë shtëpisë. Makina e tij ishte dërguar nga fëmijët në sektorin Rinia me qëllim që të dukej sikur ishte mbytur në det, nga ku policia ka kërkuar për disa ditë por pa sukses. Për këtë ngjarje është arrestuar djali i madh Hysen Meta, 24 vjeç. Vajza 19 vjeçaria Hygerta Meta si dhe djali i vogël Amarildo Meta 22 vjeç. Në hetim është vënë edhe nëna bashkëshortja e viktimës si person që kishte djeni për ngjarjen dhe kishte penguar për zbardhjen e saj. Nga të gjithë veprimet hetimore që janë kryer, rezulton se djali i familjes ka kryer çitjen dhe kishte ndjeshë se kultori të saj ngjarje të rëndë. Shtetasit e përfshirë në këtë ngjarje të rëndë kanë deklaruar se motivi i vrasjes kanë qenë konfliktet e vazhdueshme familjare që kanë pasur dhe nxitja prej babait prej një periudhe kohë që vajza të fejohej me një person pa dëshirën e saj.